Është shoqëruar në polici mbrëmjen së mërkurës, gruaja e dyshuar që braktisi foshnjën e saj të porsalindur në bodrumin e një pallati. Policia ka bërë të mundur identifikimin e saj, e cila është një 30 vjeçare me origjinë nga Pogradeci dhe që jetonte në rrugën 3 dëshmorët e Kombit. Ashtu siç mësohet nga burimet brenda policisë, foshnja e gjinisë mashkullore mësohet se është në gjendje shumë të rëndë dhe po mbahet i intubuar. Në momentin e mbërritjes në reanimacion, foshnja ishte i mbuluar me gjakë baltë, ndërsa mjekët konstatuan hipotermi të thellë, gërvishte të syrit të majtë, të gojës, të gishtave të dorës së djathtë dhe dëme të tjera që u konstatuan pas larjes. Foshnja në spital ka mbërritur pa shenjë jete dhe u reanimua intensivisht duke intubuar. Pas këtij procesi prej 40 minutash i porsalinduri shfaqi shenja jete dhe më pas u bë mjekimi i plagëve. Mësohet se fëmia në momentin e parë u gjeti zhveshur me kordonin umbilikal të paprerë. Djali i porsalindur është gjetur nga një banor i pallatit i cili ka njoftuar policinë dhe më pas është transportuar me automjetin e policisë bashkë me stafin mjekësor në spital.